Përshëndetje njerëz, sot desha me shpjegu se unë nuk kam qitë mo video sepse ma prish telefoni dhe nuk e di dje jena me qelë një akantun të ri, se s'ke u desh me i qelë dy akonta, pse arsyeja ishtë. Unë e hyra në YouTube, vendosa me qelë akontin, i bërë ato gjënë që i kam pa, unë nuk i kam majtë men, unë nuk i kam majtë men. Dhe e hyra i bëra krejt ato gjënë që i kam bo, unë kur e kom qelë YouTube. Dhe kur hyra, akonti vjetër. Nuk më besu që mendja nuk e ka besu, mendja nuk e ka besu. Mendja ime e din gjithë shka, matematik, pjestim, gjdo gjo. Ajo nuk ka ma ka besu. Më legjituri nuk ma ka nzonë mendja. Dhe po shkoj me një video tjetër që kom me qitë me Free Fire a me PUBG. Dhe qka që ke video është më shumë që ka pëlqy, shikim të këndshëm.